Vllazërit të nderuar, këtu jemi në qytetin e Shtimës te familja Kollori, 4 antar. Kemi ardhur me ndihmë me pak ushqimore me ndihmën e një vllogu tonë i cili ka dëshiruar që të jetë anonim. Kjo familje e ka djalë të sëmuar, jetima, me qenë se burri ka vdek. Na tash do të bisedojmë i pika shkurta për hallat dhe dertët e kësaj familjes. Përshëndetje motra. Përshëndetje. Motra nderuar, na tregoni hallat dhe dertët e juaja. Jam njëtën për haqë, për si sene, shatë keni mund, faleminderit, për shatë keni rahmet. Për mbi dhe për si për haqë, për si sene. Burrit ka vdek? Po. Se sa vitet ka vdek? Që 3 muaj që ka po 3 muaj burre. Se 3 muaj? Po. Sa fëmijë keni? 4, i kam njërë dhe kam nartumë, dhe ka një 3 tima jesë. Apo mëne mja dole, apo mëne të një dim Se sociale? janë e penzinë e djollit. Djali është me epilepsi, ha? Po. Shkollë nuk është? Ja ju. Motër e ndëruar, ne kemi ardhur me ndihmë me pak ushqimore, por edhe me veshmbathje. E faleminderit. Drejtoj donatorëve çfarë kërkon? Vëlloj njëma kërkej, edhe se njëma veshja modë dhe haqë për shpesh. Se nuk po di që ka më thonë vëlloj. Allahu e bekov diasporën, Allah i nderoj bamirësit, shoqata jonë, iniciativa është e gjithë Kosovës, gjithë shqiptarëve kudo që ka hallo dhe dete. Motër e ndëruar, vazhdojmë i marrim i pak ushqim. Faleminderit.